Hello, hey, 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 mirë se vini në pushime on top. Jemi kombinuar si shalqion e ti. Unë si eshtë. Me qënë si jemi në divjak. Me lëndinat, me bari, me pyllin, me gjithë shka. Si që thot, ajo kënga e famshme e grupit The Cure, Friday I'm in love. Jo vetëm se është The Weeknd, por që e premtja këtu në pushime on top, premton vetëm marrë në gëtim. Dhe si çdo të premte tjetër dhe sot do t'i dedikojmë një hapësirë goxhat mirë të jetuarit të shëndetshëm, të jetuarit të bukur, duke mos harruar dhe kuicin që na fal aq shumë të qeshura, përveç se duron edhe syze, vet Maxi i duron për pjesëmarrësit, për ata që gjejnë të sakta përgjigjet. Është një takim argëtues sot do ta thotë. Argëtues lumësia ta që do të qëndrojnë ne. Fitojnë syze. Okej. Okay. Nga Max Optika, po unë them tani nisim një intervistë, kështu që le ta ndjekim këtë intervistë. Okej. Okay. Zjarr, dhe vetëm zjarr në divjak. Pse mund të thoni ju, sepse është David Dreshaj dhe don fenom që e kanë sjell nxehtësinë në plazh apo gabon. Hamo ju, ikën fjalë tani. Se para dër. Jeni ekspert të kësaj zone. Reflektojmë. Reflektojmë, krijoni hitet. Po, të inspirohemi. Inspirohemi për vajza, për lekë, për çfarë, për gjitha nga parë. Për gjitha nga pak, ëh? Unë inspirohem nga natyra, nga plazhi, nga gjendërimi, nga gjitha nga gjitha gjonat natyrore. Ma përshkruaj pak don fenomen, si duke qenë që jeni best friends. I çuditshëm. Bën më një fjalë. Okej, tash u bënë viral. Bravo. Po, pse i çuditshëm David? Se di, se ka momente kur është i qetë, ka momente kur është nervoz. Po jam benjakë drejse ankët nuk me dy fytyra. Ndron një. 2:25. Ti je varet momente, a kupton? Mm-hmm. Mund të jem shumë i gëzuar për një moment, mërzit diçka për një moment tjetër, mm-hmm. bezdis diçka për një moment tjetër, tash varet, është komplet. Si jeni njëri ju të dy? Jam kurioze. Që kur ka filluar shoqëria e ngushtë? Mos gaboj, në një ofën në Tuz, në vendin ku jetoj unë, për herë parë në vitin 2019, edhe pasaj jena shkut se kjo është bërë familjarë, për shku në Amerikë. Kisha obligime familjare, shkova në Amerikë për 2 vite, edhe masa një kruk, theva, i vazhdova projekteve, dhe normal. Tani, bëj një gëzuar me këngën tuaj, tequila, gëzuar. Dhe ti peshkojmë atë pyet, ti ndjerim. Me alkohol. Do pi me shots, eh? Me shots. Me shots, hajt. Do të vim me shots. Cheers. Mirë, keni një fragment që thot kopi, tak tequila, ty duat të shoh. Dhe qka e tjo? Këtë më pati kopi tequila. Për si këtë tequila. Tequila, sa happy unë ti du me të pa. Opo. Po se di, veshë këna shurë spontanisht, nuk besoj që ka në i lidhe. Spontani, keni një person t'i shoh? Hajta se në një ka inspiru ty. Jo, për zëmë, bashkë jena shumë. Mirë, kur e gjetë ti atë nusën të ndë, si kjertoje? Me të rgo këto magjin, si bën vajzat për vete, se tani i vargë fancash, gocash, turma gocash, edhe janë shtuar akoma më shumë tani që i bërë familjarë. Ajo është pjesë e artit, a kupten ata janë adhëruese të muzikës, ma vlerësojnë artin, sepse unë jam sikur Picasso i hip-hopit, jam abstrakt, por shumë artist, disë me da shregu. Ti ke gjëndjen sentimentality, David. Se pra ne e mora dhe donin me vete. Je i lidhur, je beqar, je në kërkim të një nuseje. David e ka ka i shoqën çdo qytet shqiptaris, dhe i kur të fejë, vajtë të partohet. Ojë, me vërthet, ko i ke i Tiran? Jo. Ne, po ma plinë. I sunuva këta i pari. Momentalisht jam i fokusuar në karierë dhe bravo, David. Jam i lumtur për faktin që mund të punoj me hapa të mëdhej edhe besoj që kam mbetur edhe pak kohë që ta shijoj se po më më punë edhe çef bëhet një kohë. Edhe çef edhe punë. A më thuaj ti ç'ti shkodran që ja, s'di çaj kam lënë tani. Tani tani i vajn. Po, i kam hell tani te ura bunç. Kush mund të jetë një god në showbiz shqiptar që mund të përshtatej Davidit? Ja, Dua Lipa ishte për shtatë. Për të mallën zot, a? Kishi shku, a, bën. E në rregull. Edhe unë kisha me ty më të marrsh atje që s'm ke ku. Edhe unë kisha dal international, nuk po mendon gjë. Jo, mendon brandin e bëj. Dua Lipa. Aq sa jeti. Kthehemi te këto titoj të këngëve që ke bërë ti. Dilema për shkakun. Dilema më e madhe e jetës që ke për momentin, cila është?
Dilema më e madhe e jetës që kam për momentin është trafiku i Tiranës. Nuk kam dilema, me të thënë drejtën. Vetëmja dilema është thash trafiku sot për sot. Ndaj dilemë tjetër për shembull që mund ta kem është kur e harron producenti Chelsea-n edhe shkojnë në studio dhe s'ka kush më hap derën. Shi problemi është ka më lehtë tash. Kush ka surprizuar për mirë dhe kush për jo mirë, s'u po themi për keq. Kush? Nga vajzat që ke bashkëpunuar. Kush? Në, për zotën, tani më kanë surprizuar për mirë, sepse nuk kisha pranuar me bokong me një person gocë ose mashkull që është artist që nuk e ka vlerën e talentit. A kupton, ajo është kryesoria se duhet me pas talent. Davidit kujt ja sugjeron? Një shkonte një nga ato gocat. Një... Për bashkëpunim gjithmonë. Për bashkëpunim David, ha? Një që kishte shku Davidit. Po si Davidi kishte thotë kisha pa me në Elvana gjatë, në i gjatë. Po mirë. Një ditë të regzuar për randin e ditë që përsoj marim ca përgjigje më konkrete gëtësa, për pos duaj vi pa Elvana gjata. Nuk kena vë me pikër, no? David, qëfar nuk duron të këdroni? Qëfar nuk duron, s'pë di. Një gjatë të marrë. Tash për më kujtuat, ama ka gjona që më të rrëtaj. Për shumë, shoqet e kundë kanë bezdi që jam ataruës, jam gjak në zeqit, si që duhet, dhe më thëmë, kam plot gjëra, kështu që edhe Doni ka plot gjëra. Po, ka shumë, vetëm nuk më pujtojnë, se shumë ka. Ka shumë. Ama një gjë, të baje. Shumë një qaj si të kam thonë si më pëngu. Që di në gjë, o, kërë kam prej mjekrën, anash, aja ka acaru. E ka acaru pëse? Si flok dhe mi kërë i dhe. Po, edhe kërë kërë i ka pa flok më ka acaru. Se i lidhe bjon ti. Lokët. Unë gjirova 3 videoklipe rollës i brenda një muaj. Edhe thash në gjitha me më dalë imazhin njajt. Kishte qef me ndru pak imazhin. I thash pa të video, jo në gjithi me ndru imazhin. Nuk i shkon të ndrija? Ja, i shkon të shumë. I shkon se kë është edhe naturalisht i fije bjën, që që i shkoshin, a kuptan. Ti bën kështu shërës, për shumë më doni, nuk është se kam bën rejt do një titull në portalet të rollës për shërë, ose qoftë edhe për lidhje më parë se të bëshe familjarë. Si e ke ruajtur ti atë imazhin? Si ke arritur? Jam mënu... Sepse di se kundrejteje janë bërë. Po. Adho në kam ba di se kundrejtë njëzë. Po. Adho i kam shku i kam taku u disa këtare pista. Je pajtuar me cilën? Ma asë njënë se më pajtu, po këptimi i fjallë si kam taku. I ti takuar? Adho si ka qenë pak si e qudiqë me takimi pak akur? Jo, jo, takimi s'ka qenë i qudiqë, pëse ka nikë brapë, po problemi është që mënohem, shëfe, mënohem me rujt një far imazhit ose një far perspektivet që njerëzit mos me marë për negativ. Shëve, tana problemet që i kam pas, në është në industri, si me repera, si qadjune, ose edhe problemet që i kena pas personale, kështu jam mënu gjithmonë me i maru edhe me i kry, vetë personalisht edhe jo me ndimin e medjave, jo me e bo alarmate, edhe për shumë gjana nuk i din, për shemë, shumë situata që kanë në është në industri i din, por nuk i kam bëhun e publika asë herë, sepse nuk kam dasht. Për shumë nga i rast që kanë dozër. Por të shbërët, se... A, kupten, rastet janë shumë ta, por... Bo, një kur... më të tregoj. Në shofë se, ja, asë rast të tregoj, për pëta ka dzej një... Incident. Shpjegim, një incident. Pa. Nuk më ka pëlqyë që ka thonë dikush, kam shku e kam thirë, i kam taku dhe e kam thonë trëq, nuk më pëlqenë, me të fjallë pak më të rana, edhe aq. Por nuk e kam bërë asnjëherë publik, asata, nuk da baj kur, sepse ajo është kredi për mu, edhe për njështë e mi ta di, nuk kam nevojnë në një 5 vjeqar mund burë me i budale këtemi, që realisht janë pak budale i që ka herë, por... Ti edhe ndaj jebi të tonë, dhe më thonë që t'jesht në media. Mënohem me kenë pak, se nuk du me kenë influencë e ke që të rinia, pa mbarësisht se në është ta kam disa kongë që janë pak më të egra, por vetë është Shqipëria egrë, vetë është bota egrë, vetë është jeta egrë. A du të në edhe... Mirë, okej, okay, me një nga repiste që do doje të bëje një bashkëpunim që se ke realizuar akoma. Une? Që dhe... Se gjitho gjë që bënd t'i bed një krye dhe e për, kështu që i qa mund të... Po tash varet kushdo, unë menoj që jam një reper që jam mundu me u përshtat shumë rrymave të ndryshme mrena hip-hopit. Pa. Pra, e kena gjithë... Ki pas me Ronelin që është edhe pak pop edhe... Dhe më thonë, kena bo kong, menoj që kena bo kong ndryshme edhe eksperimentoj shumë me muziken edhe po t'i gjosh
Po marrësisht që këngë që i bëjmë për albume, zakonisht nuk i kemi, nuk i trajtojmë sikur singles ose sikur hite, sepse realisht nuk janë për atë aspekt. Por unë kam eksperimentu shumë herë me muzikën, kam bëhë edhe këngë që tip Don Fizi Balaz, a që sa kam mundësinë me bëhë. Kam bëhë edhe këngë tila, për shemë, kam eksperimentu që i nga bëhë këngë me Ronelin, kam eksperimentu në shumë rrimat ndryshme. Edhe këngë me Davidin, dhe më thonë që jemi dy botat ndryshme, por e kemi gjithë diçka që përbashkët. Të dhe me nej ka dalë, këngë të Kira ka dalë super, pra tash dhe në për top lista, dëgjohet në radio gjithë dhe ditë, edhe dëgjohet shumë edhe pëlqehet nga populli. Po për shumë, po di unë MC Kresha, Vjako San. Yeah, for sure, dhe ishe dalë diçka dope. Po në Amerikë ke menduar do njëherë një nga artistët, sepse ti tashmë i bë viral, kudo, dhe besoj edhe në Amerikë, realisht të njojnë shumë ka. Veta. Kështu që pse jo dhe vjen, një... Vjen ketë sepse kam pasë mundësin me bo me një kongë me një artist, të tjire të K-Flock, Free K-Flock, është një nga drill rappers, është një nga më të famë shmi të Bronzit, për tani fatkeqësisht është në Burg, ajo është rritë afër lagjës time atje në Kingsbridge në Bronz, edhe është ka shku një shkollë me vllajin tim të vogël, edhe kam pas mundësi me bë muzikë me të në fillim, por në fillim kur ishte ai të marr me muzikë dhe me këta gjona, nuk më dukshin më dukshin pak jashtë, domethënë lojës tonë se ne unë isha i fokusuar muzikën shqiptare, por tani ai është një nga rapistat më të mëdhej. Yeah. Drillit. So you never know. Titin, ke kontakt? Preshajn? Bile parlje. Aha, dhe qatë tonë, qa këshilë është t'japin, se adha ato kanë bërë muzikë, showbiz... Ajo thotë, just keep it up edhe do shtë në tormën dhe kemi një bashkëpunim. Në Afrodita Dreshajn, ekskluzivisht në pushimë në top! Dreshajn, do shtë do ishte diqka interesante. Dreshajn në katëror do ishte një bombë. Këto votosh? Në mëri? Trump, Biden? Shëve, jam simpatizant i Trumpit për politikën amerikane. Por nuk jam simpatizant i Trumpit për politikën internacionale. Por më pëlqen republikant. Më pëlqen republikant. Por nuk më ka pëlqy politika e Trumpit që e ka bërë në aspektin internacional, sepse ka dashur të tërheq komplet influencën amerikane në gjithë botë. Edhe kjo neve nuk na konvenon si shqiptarë. Jo, okay. Kalojmë tek djali. Djali ka talente në muzikë. Nuk i di, ta shofim, po mendoj që po, din me këty, dëgjon këngë, di kënën tekstet. I di tekstet të tua? Po, aqë sa mundet me ignu i kënën, i pëlqen këngë nga Trenda Film Air, është këngë nga preferu me djalit, edhe është shumë i lezetshëm, mendoj, ka ritëm shumë, shof që ka ritëm, që ta një, sepse dalot. Do e t'ishtë në këtë pjesën e showbizit, në rap, për shumë? Nuk besë. Teknikisht kisha pas që mu bo avokat ose doktor, por në qovë se do merë... Kisha bërë të trase kështu si print. Po në qovë se do merë të me muzikë, që përta, që se ka bo baba muzikën, së mi thonë djallit më zba muzikë, a këtanë, së mune me ja impunu. Mos familja të kruizi. Se bërë një deklarat për Luizin edhe nuk ishte i keqë, edhe kishe gjitha të komentit negative, se Luiz atore të shumë. Unë thjesht thash që Luizi është tipik shkodran, me batutat e tina, zotje dhe, me batutat e tina, që është i papam, adin me përgjigje, edhe është, adin e ka humorin në gju, a kupten, unë thjesht thash që ma qënë malin, e shkodran vetmi, naqe vetmi që ne njofë, edhe gjdo lagje, i ka të paktin një pes Luiza që janë papam, janë papam me batuta, nuk e thash në asni aspekt negativ, por u përdar kunder, po gjithsesi, Luizën e përshëndes, kurse kam shok, ajo shok i ngushtë me njerëz të mi, me familjen time, me kushërit mi ka, dhe më thonë, na Shkodra i ka qash, na krejt një ifna. Përsa i përket fanzëve, mesajji më i qmondur që keni marrë do njëherë, nga fanzëve, ose gjesti më i qmondur? Hamo, ha, ke nevoj për tequila më tjetër? Ky ka ma gjatë në trek, që ti ka ndohë më shumë gjatë. Gjestet më qmanën a janë kur vinë me bo twerk and skin. I thot bodyguardit, e këtë sa të bazan në elit, të me kryu. Te këngë të twerkirate. Po të shvarët, se të në këngë di kam paka shumë për atë tëmë. Kush bën twerkirate në bukur këtë një Shqipëri? Kush? Ose në botë, kush? Zakonisht ata që janë single. Na thoni pak të pushimet, ku të kaloni pushimet, me ke?
Tashi për momentin jam këtu te Diviaka Resort. Mhm. Është janë familjarë të mi, kushërit e mi që e kanë këtë resort, edhe vi këtu zakonisht me familje, me nuse, me çunën, vim me kushëri, vim është ambient që e frekuentoj më shumë në aspektin familjar. Ju kam bërë sot, nuk e di zbor. Po po, zbor. I kam pa intervista tjerë, si kanë kaq egër. Ça dreshit kena bërë? A keni zhvilluar një intervistë ose mision gol më përpara? Jo. Kikët e kikët i parë që ta mbarosh, x e kime me detërim. PX! PX e malësore, burë. A i nopë, jam me djetë se po ta me vi, po që. Liberjarë, po. Prohatër tonë, hec. Faleminderit për këtë intervjis, ishte shumë nice, ju jeni shumë të mirë. Lartë me lartë, kush është më i mirë, do një apon. Ha më ti, po më bënë intervjis të mua. Normal. Mëro pashke, faleminderit. Si hobi, sport, apo edhe si profesion, peshkimi është një aktivitet sfidues që kërkon shumë energji. Unë juftoj sot të peshkojmë bashkë në plazhin e Divjakës. Do të sfidojmë spakun, do të kapim ne peshkun më të madh, dhe pse jo, ndo një peshk tigër që përnoton sheo razi në këto brigje. Eni dhe Lej, sot ju prej dreka më e shishme që keni ngrën gjatë këtyre kova. Mika! Përshëndetje! Përshëndetje! Më thanë që je peshkatari më i mirë i zonës. Tani nuk duhet të mburrem dhe aq, po kemi filluar. Ke filluar? Kush është peshku më i madh që ke kapur? Faktikisht nga gërësira më e madhe ka qenë një peshkaqen 115 kg. 12 më zgaboj. Ka peshkaqen në brigjet e Divjakës? E pa, atëherë është super atrakcion turistik. Është një diçka që dhe ai që erdhi ishte në një moment trubullire e madhe që deti ishte pe i masë i acaruar. Besoj se pak fjalë mund t'i ketë humur dhe busullë. Në çfarë thellësie ishte kur e zure peshkaqenin? Ja, nuk ishte e madhe, faktikisht ishte në bregun tonë. Por zakonisht janë, nuk janë agresiv, nuk janë peshë për shumë që sulmojnë. Peshë ishte një moment që erdhi në brigjet tona. Po përveç peshkaqenit, kush është peshku më interesant që ke zënë? Dëgjo, kemi kapur edhe levreku për shumë që është sezonin e dimrit që është më i shumë. E para, kemi kocën, kemi kapur kocët mirë, me fjallë kocët madhe që ka thellësia breg dhe jeti tonë, me fjallë ne i themi dental, si, i themi kocët, po dental quhet. Pasaj ka dhe lloj peshkë të ndryshëm, për shumë që edhe ne kur e zem dhe emrat nuk e dim. Sa lek e shet peshkun që e kapë? Dhe jo, këtu me këput e farë në kuptimin, sepse kur të kërkojnë kilen se sa do ma lesh peshkun, do të kuptosh se si mund ta zësh, edhe pasaj të tuash çmimin. Hajde, sot do ju tregojmë njerëz sa e vështirë është të zësh një peshk, që mos të ankohen më për çmimet. Është shumë e vështirë, po do ta shikojmë vetë. Levrek. Levrek i vogël? Po, levrek i vogël. Mika, është gjithmonë me fat peshkimi? Jo, peshkimi është gjithmonë me fat, prandaj i thon gjithmonë që lof një peshkatari që është duke gjuajtur ose shkon për të gjuajtur. A shëlluam ne sot? Lëvizi. Ta di peshkun se çfarë çmimi ka del vetëm tokë. Me kuptimin që Okej, hajde në tokë ti. Të rritën e dytë të shikojmë se çfarë mund të kemi kapur. Okej. Le të shkojmë të gjejmë një peshk më të madh. Thank you.
peshqit më duket. Jo, nuk është ajo. Ishtë tjesht një diçka që ndodhë edhe zero. Nuk është të thënë që ne dukapim një thmonë peshë. Po, më thej që po afro një stuhje. Po, faktikisht ishte përnorë 11:30, po asnjëherë nuk i dijetë dhe vonoj pak. Dhe fakti që vonoj, po dhe ne ja dolem kontroluam rrjetët që kishim herë. Po, stuhin që po afrojt, si e kupton ti? Atëherë, në bazë të programeve, ne jemi një ditë dhe në dy ditë para kohë, në kuptimin se çfar deti po afrojt. Si pas sinjalistikës që më përmëndët në përpara për punën e flamurave në detë, ndikon njësoj si semaforat, në kuptimin e makinave në rrugë, semafori i kuqë, semafori i jeshil edhe i verë. Kurse sot do të kemi një flamur kuqë sepse deti do jetë shumë i azaruar. Në më thënë aspushuesit nuk mund të lajnë në detë? Dhe jo, mund të lajnë, po gjithmonë duhet të jenë të ndjekur nga familjarët, po jo të kalojnë limitin se është mund shumë nga këtë. Dhe këtu po ma thua si vërtues plazhim duket, jo si peshkatar. Po, po, kjo është një pjesë tjetër, sepse ku jemi këtu brenda në detë, do flasim për pjesë tjetër. Qakaja sot i takoj detit, jo mua, Eni dhe Lej do t'ha një drek modeste, por peshkimi nuk ka të bëj vetëm e të zënit pesh, ka të bëj me lidhen me natyrën. Unë sot kërceva një vals me detin, i cili do të mbetet i përjetëshëm në memorien time, shpresoj dhe në tuajën, në ndishtin për reportajet më të bukura, ju përshapoj! Kam një lajm shumë të mirë miq për ju që po mendoni dhe dëshironi të ndroni smartphone-in tuaj për ta upgrade-ur atë. Por me çmim të përballueshëm shumë ekonomik nga One Albania vjen këtë verë i vetmi në Shqipëri modeli i telefonit Tecno. Merrni një nga modelet Tecno Spark 10 Pro, Pro 7, Spark Go, duke nisur nga 3900 lekë me planin Ultra Unlimited 10+. Bëni follow One Albania për të mësuar për ofertat më të mira të parët. Me One Albania dhe pushime on top, ju shijon më shumë kjo Purple Bear. Ka publicitet.